Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve nga emisioni Kafe me Deputetin. Në fakt, edhe sot do të kemi në fokus protestën e studentëve. Protestat tashmë vazhdojnë prej afro 2 javësh, kanë gjetur mbështetje të madhe nga qytetarët por edhe gjimnazistët. Presidenti Meta ka bërë thirrje për reflektim e plotësim të kërkesave të studentëve, të cilat i konsideron të drejta. Nga ana tjetër, studentët shprehen të vendosur për të mos nisur negociatat për të paktën 8 kërkesat e paraqitura që në ditët e para. Por, së fundmi, kemi parë kryeministrin Rama të zhvilloj disa takime me pedagog e student, por që në fakt sipas protestuesve nuk janë përfaqësues të tyre. Do të diskutojmë me të ftuarën që unë kam në studio, është zonja Nora Malaj, deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim, antare e Komisionit për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik. Kënaqësi që u kam në studio, mirë se erdhët. Shumë kënaqësi dhe për mua. Mendoni se po shkon drejt zgjidhjes situata? Jemi në një moment ku të rinj na dhanë, shumë kush e ka përdorur që të rinj na dhanë një mësim të mirë, kurse unë të thoja që të rinj i bën një qasje ndryshe problemit, duke kuptuar që gjërat në Shqipëri nuk janë bardhëzi, po duke kuptuar që gjërat në Shqipëri janë më shumë se sa kaq, dhe duke marrë përsipër të vendosen rolet e çdo aktori që sot luan në politik apo në jetën sociale, me një dimension tjetër. Pra, atë protesta na tregoi që qeveria e para është fatkeqësisht, duhet thënë, qeveri hajdute, e cila nuk e njeh problemin dhe ka krijuar problemin e studentëve me koshiencë për t'i ikur problemit madhor që është ekonomia dhe vjedhjet skandaloze dhe situata më e tmerrshme që mund të ndodhi një vendi që quhet vend demokratik. E dyta, politika është kapur në atë, si thuash, ngërçën e saj për të kuptuar që nëse pozita mbështet çdo lloj proteste, dhe protestat nuk janë vetëm me studentëve, studentët kulmuan me protestën e tyre më të madhe, pasi protestat kanë filluar që nga minatorët. Ju e mbani mend kur ne si Lëvizje Socialiste për Integrim quam statusin e minatorit për t'u aprovuar dhe nuk u aprovua. Është ende pending në fakt. Për të vazhduar pastaj ke protesta e naftëtarëve, për të vazhduar ke protesta e banorëve për incineratorët dhe për problematikat e shfaqura aty, për të kaluar ke protesta e ruajtjes së mjedisit dhe valbonës dhe gjithë situatave të tyre, për të vazhduar më pas ke protesta e teatrit që është në muajin e saj të 12, pra e mbyll komplet ciklin dhe vitin, se si në këtë kohë kemi diskutuar dhe na erdhën në komision kërkesa për të dëgjuar nevojat e sindikatës së teatrit, për të vazhduar me banorët e Astirit dhe me mega vjedhjen që është bërë aty dhe me situatën që kemi aktuale, dhe për të përfunduar me protestën e studentëve, e cila është një protestë masive, dhe në këtë masivitet unë nuk do ta quaja që protesta ka përfunduar, por jemi në momentin ku kazani zjen, jo kazani mediatik, po kazani i problematikave në Shqipëri zjen dhe zjen pafund, dhe ka ardhur një moment që tashmë institucionet ligjbërëse, siç janë parlamenti dhe siç është presidenti i cili e riktheu buxhetin, për ta sjellë në tavolinë dhe për të thënë që nuk mund të bëhet me histori dialogu, siç thot ministri i financave, që unë nuk e di deri ku do shkoj pa përgjegjësia e tij për të marrë përgjegjësi financiare, në raport me zgjidhjen e 8 pikave që kanë ngritur studentët, por që në thelbin e tyre, ndonse janë pika që lidhen me elementin financiar, në fakt kanë të bëjnë me politikën financiare të shpenzimeve që bën qeveria dhe me detyrimet ligjore që rrjedhin nga disa ligje, ku rasti konkret ligji arsimit lartë është ai që krijon këto ngërçe. Besoni se do të merren në konsiderat 8 pikat për llogaritë të kenë në fakt, nëse merren në konsiderat një kosto prej 250 milionë eurosh? Unë mendoj, neve edhe në amendimin që kemi çuar si Lëvizje Socialiste për Integrim, është një amendim i cili ka shumë të qarta dhe janë shumë të thjeshta gjërat. Pra, Urrëzuan në fakt, nuk gjeti mbështetjen e mazhorancës. Sigurisht që nuk do gjejmë mbështetjen e mazhorancës, dhe dhimbja ime më e madhe nuk është se për të faktit që urrëzua, po keqardhje të madhe për gjithë kolegët e mazhorancës. Aty ka profesor të nderuar, ka burra dhe gra
me integritet, kanë njerëz të cilët realisht kanë dhënë kontribute për arsimin dhe janë edhe me titull profesor, jo me titull plegiature, po me titull real profesor dhe që kanë dhënë edhe në zhvillimin e ekonomisë së vendit, madje kanë bërë edhe studime për të treguar edhe se si menaxhohet situata e riskut, siç jemi në rastin konkret apo situata e krizës që jemi në rastin konkret, dhe më vjen shumë keq që me një urdhër partie del mbi atë që quhet kodi i moralit, intelektualit apo të identitetit të secilit prej tyre. Gjithsesi ashtu e kanë menduar dhe në fund të ditës përgjegjshmëria dhe përgjegjësia është dhe individuale, përtejse partijake. Do të mendoja që në këtë situatë ku realisht neve i çuam propozimin, nëse ishte propozimi ynë më i mirë dhe nuk ishte rëndësi nëse do ta merrnim ne flamurin apo jo, se këtu nuk bëhet flamuj për nevojat kombëtare dhe për interesat e fëmijëve, ta nuk janë në histori flamujsh partie, po janë nevojë reale për të marrë përgjegjësitë që ne si deputet të bëjmë zgjidhjen e problemit, pasi kemi edhe gurin dhe arën në dorë, që do të thotë, kemi edhe mundësinë për ta ripar, kemi edhe mundësinë për ta diskutuar dhe kemi edhe mundësinë ne për të dialoguar. Jo kryeministri të dialogojë me studentët, studentët nxjerrin nevojat e tyre, por ne si pozitë dhe opozitë mund të ridialogoni me njëri tjetrin, të nxjerrim dhe të bënim vlerësimin real dhe koston reale për nevojat që ka vendi. Po, zgjedhja është e tyre dhe përgjegjshmëria është e tyre dhe përgjegjësia është e tyre. Po unë do mendoja që kjo lloj tendence që ka filluar dhe kjo qasje që po i bëjnë të rinjt nuk është vetëm thjesht qasje se unë do ta bëj për të largohen, po është një kaos që ata e mendojnë një vdekje që lidhet me ekzistencën e tyre, me rezistencën e tyre dhe me nevojën e domosdoshme që ata kanë, duke futur kështu të gjithë mekanizmin dhe duke shkundur edhe mekanizmin në universiteteve dhe duke bërë me dije se çfarë po ndodh brenda këtij puzzle-i apo kësaj tabloje që qeveria e paraqiste deri më tashme me kap dhe që në fakt realiteti është komplet ndryshe. Ju do më bënit me të vërtet një pyetje, do thonit, po mirë Nora, ju keni qenë në sistem dhe... Në fakt, unë do të ndalem aty, nuk mund ta anashkaloj, pikërisht në kohën kur është miratuar ligji për arsimin e lartë, ju keni qenë zëvendësministre, edhe opozita asaj kohe, Partia Demokratike e kundërshtoi këtë ligj, theksoj se do ta çojnë në gjykatën kushtetuese, nuk ndodhi. Në fakt, mund kishit reaguar qoftë ju si Lëvizje Socialiste për Integrim që ishit bashkëqeverisës, qoftë opozita. Partia Demokratike mund kishit reaguar më fort që ky ligj të mos zbatohej, sepse të paktën nisur nga zërat e ekspertëve dhe ju jeni një mes tyre, është pikërisht ky ligj që na ka çuar në këtë situatë. Një nga shkaktarët kryesorë. Unë nuk dua të bëj historinë e këtij mukës që me 2 javë quajt zëvendësministër dhe po e tunda të kartën e historisë se çfarë problematika ka në institucionin e Ministrisë së Arsimit, pasi kam parimin që atje ku hap bukën nuk e përmbys kupën, që do të thotë që unë problematikat e mia për këtë ligj, po flas në veten e parë dhe pastaj po flas për forcën time politike dhe pastaj për kauzën e studentëve. Por personalisht në kohën kur së bashku me kolegen time që unë e respektoj, zonja Nikolla, kemi punuar së bashku, na u dhan 3 premtime dhe mua më dha në fakt drejtimi i sistemit parauniversitar, po gjithsesi kjo nuk më largon nga marrja e përgjegjësisë. Na u dhan 3 premtime nga kryeministri i vendit që mendoj që ishin shkruar jo kryeministri si person, pra jo Edi Rama si person, po Edi Rama si kryeministër, dhe programi i Partisë Socialiste që thuaj deri në fund të nga 2013 deri në 2017 do ta çojmë GDP-n e arsimit deri në 5% dhe ju e mbani mend që në 2004 kishim filloi ngritja e tendencës, u pa që do bëhej një studim i tregut në sistemin e arsimit të lartë dhe u bë një krefje duke hequr një pjesë të universiteteve që ishin problematike dhe që normalisht kishte nevojë për realizimin e saj. U mendua që reforma do kishte kohë dhe brenda kohës do kishte edhe kosto dhe sigurisht në emër të kësaj ne të dyja së bashku me zonjën Nikolla nënshkruam dhe hartuam edhe strategjinë e arsimit parauniversitar, e cila e ka bardhë me zezë që në fund të 2017-ës GDP arsimit do të shkojë 5%, pra nuk na e vuri njëri litarin fyt, po ishte vetë kryeministri dhe programi dhe mbi bazën e kësaj gjërave të shkruara ti beson dhe do të bësh sa politika, për këtë gjë besoj dhe forca ime politike dhe për këtë gjë u bë dhe marrëveshja e përbashkët. U tha gjithashtu që krahas me
këtë gjë do të shikohej si do ishte sistemi i arsimit dhe deri këtu ishim okay. Kur erdhi puna për të hartuar ligjin e arsimit të lartë dhe ligji i arsimit të lartë ka autor, ka 4 figura që sot janë figura të nderuara, që e para me zotin Arjan Gjonçaj, që vinte me një eksperiencë nga Anglia, pra me modeli anglosakson, sepse ky është edhe modeli, me zotin Arbër Mazniku, që ka qenë kolegu im në Ministrinë e Arsimit dhe ishte zëvendës ministri që mbulonte arsimin e lartë dhe që është autori i ligjit, me zotin Plaren Ndreca, i cili ishte sekretari i përgjithshëm, që është edhe ai një autor i librit, dhe me zotin Ervin Demo, që ishte zëvendës rektori i universitetit, po që një djalë që trajtoi pikërisht dhe që në njohjen e tij, në njohurinë e tij si profesor i fushës së ekonomisë, trajtoi edhe pjesën financiare që aktualisht sot e kemi pa akte nënligjore. Sistemi i arsimit parauniversitar kishte të tjera programe dhe nuk të ndihmonte në futjen me programe të tjera dhe ju mbani mend historitë e maturantëve atëherë që patën problematika, madje u ngritën në protestë. Problematika që në fakt edhe vazhdojnë, sepse nuk jemi drejt një sistemi merit preferencë, siç është të lançuar gjithmonë. Nuk kishte më merit preferencë, aty se u mbyll historia e merit preferencës. Është bërë si një llotari, fati tashmë, nëse do të shkosh në degën e preferuar apo aty ku ke edhe aftësitë më të mëdha, prirjet. Jam alert të ta mbaroj që të kuptohet se si vajte historia. Kur maturantët erdhën ke unë dhe kërkuan sollën dhe peticion, dhe ka qenë atëherë zonja Kedi Mejmetaj, deputeti i LSI-s që solli peticionin për futjen e maturantëve, ne ulëm, dialoguam, biseduam dhe detyruam universitetet, megjithëse që unë isha kundra teorisë që universitetet ta merrin këtë risk, pasi nuk ishin përgatitur, nuk i njihnin programet e sistemit parauniversitar dhe ju desh një vit i plot për të kuptuar se çfarë po ndodhte, ndërkohë që bëm një veprim që ne menduam të mirë, po ishte incituar për arsye se ju vum notën mesatare maturantëve pa i lajmëruar, pra revolta e studentëve, pra nuk ka ardhur se erdhi vetëm për 8 pikat, po ka ardhur gradualisht, se kanë qenë po këta që kanë qenë maturantë, po përpara dhe e kanë parë që në të gjithë ciklin e jetës së tyre në vimin e universitetit, ata janë ndeshur me problematika të cilat nuk kanë qenë transparente qeveria me studentët. Atëherë u tha që patjetër do të shikohet, do bëhen akte nënligjore, u mblodh rektorati, u punua me ta, u punua nga Instituti i Zhvillimit të Kurrikulave, nxorën modelet për arsye se unë kam drejtuar atë që quhet matura shtetërore, jo futje në universitet, po mbyllje, dalse, mirë po ndryshimi i skemës nga hyrse në dalse, krijonte probleme shumë të mëdha, probleme të cilat i trajtuam dhe i diskutuam. Skandale, protesta, maturantët. Po, dhe i dham një lloj zgjidhje. Deri këtu ishte okay. Sigurisht gabimet ishin tonat, po deri këtu ishte gabim dhe nuk ishte faj, nuk ishte shkuar ende ke pjesa e fajit. Ndërkohë, kur kaloi ligji i arsimit të lartë, u diskutua shumë fort dhe kanë qenë 2 deputet, Kedi Mehmeta dhe Luan Rama, që kanë bërë kritik shumë të ashpër për ligjit, madje deri në atë moment sa që thanë që ne nuk do ta votojmë, por u dakordësua midis 2 krerëve, atëherë ka qenë zoti Meta, kryetari i parlamentit dhe kryeministrit, që ne patjetër do ta kalojmë, pra duhet ta kalojmë, si qeveria e kërkonte patjetër, dhe duke qenë se pjesë e koalicionit duhet respektojë rregullat e shkruara, por me një kusht që sapo ta kalojmë do bëjmë amendimet që të jepet shansi që të bëhet sa më fleksibël dhe më i rregullueshëm. Në këtë pikë dua të sjell në vëmendje që edhe pa u diskutuar miratimi i akteve nënligjore që ta bënin të zbatueshëm, ky ligj është kundërshtuar fort nga akademikët. Absolutisht. Madje rritjen e tarifave kanë paralajmëruar që në 2015. Është paralajmëruar rritja e tarifave, është paralajmëruar dhe një gjë tjetër që unë e kam thënë me shumë forcë në ministri, po brenda ministrisë asnjëherë nuk kam dalë jashtë se është parimi që e thashin në kryetarës që nuk s'ka nevojë njëri të marrë flamurin dhe të thotë që unë e bëra kauzën time dhe tani jam okay, po ju kam thënë që kjo shkel të drejtat e njeriut dhe këtu ishte veprimi antikushtetues për t'ia dhënë deputetëve të djathtë që ta çonin në gjykatë kushtetuese. Duke mos u quar dhe duke u lënë në këtë situata u ngarkua. Ligji është aq i pazbatueshëm se është vetë filozofia e ligjit, sa që ti e ke shumë të vështirë për ta realizuar. Për një ligj të tillë kaq të komplikuar. Se çfarë nevoje kishin për një ligj të tillë, këtë duhet të pyesim qeverinë që erdhi me këtë platformë dhe tha që duhet ky ligj sepse qëllimi ishte që të bënim një qasje midis gjithë qasja dhe filozofia është në thelbin e saj që studenti që merr studimin, shteti duhet japi të drejtën e bursës apo të drejtën e pagës. Dhe studenti ai që e çon sipas filozofisë së ligjit të ardhurën ke universiteti që kërkon ai, o publik
o jo publik. Ndërkohë që u mendua që do bëhej një reformë e madhe, pra paralelisht u hapën 10 reforma. U hap reforma në sistemin parauniversitar, u hap dhe në universitet. Shikuam që universiteti publik me universitetin jo publik nuk kishte me të njëjtë standard për arsye se universiteti publik nuk kishte i akredituar. Atëherë filloi lufta e madhe, u hoq një agjensi që ishte po ndërkombëtare, po nga Inka, po e vlerësuar dhe u zgjodh një agjensi tjetër të cilat këto duhen parë të gjitha brenda, sepse në bazë të asaj kontrollit të lartë të shtetit, aty ka shkelje dhe abuzitivitete shumë të mëdha, por kjo i përket atyre që kontrollojnë dhe atyre që mendojnë për të parë se si mund të menaxhohet dhe si të sigurohet dhe të standardizohet garancia. Ndërkohë që vetë universitetet ishin ende të paqarta dhe sot që shteti duhet dilte garant përballë bankave të dyta për të dhënë shansin që kredit do t'ja jepnin universiteteve apo individëve, sot shteti pikërisht këtë nenin 12 dhe këto nevojat nuk ka arritur që t'i realizojë dhe duke mos realizuar akte dhe duke mos realizuar sistemin, atëherë detyrimisht u kthye në bumerang dhe bumerangu çfarë ndodhi? Universitetet për nevojat që kanë, sepse kërkimi shkencor kemi zero. Lufta që po bëhet është jashtë terenit akademik, dhe jashtë terenit të kërkimit dhe të mendimit shkencor, atëherë nevojat, sepse u shtua numri i studentëve, shtohu dhe shtomjell, ndërkohë që Ministri janë Zorica detyrime dhe tha se dëgjova para 2 ditësh kryeministrin e vendit. E qartë, unë dua ta zbres në më thjesht. Atëherë ishte një nismë për ta reformuar arsimin, për ta çuar në një nivel me standarde europiane, po ku jemi sot? Çfarë ka ndodhur me tarifat? A paguajnë sot më shumë studentët shqiptar? Sot jemi që edhe ligji që ke vendosur dhe standardi që ti ke vendosur, që këtë standard ke universitetet jo publike ti e madh dhe thua për kaq metër katror duhet të kenë kaq student, për kaq këtë duhet ketë kaq godina të institucionet e arsimit lartë publike ti nuk e madh, që do të thotë pyetja që bëri dje para 2 ditësh kryeministri ke Universiteti Gjeologjisë, i tha që po normal i tha që juve nuk mund ta bëni dot të gjithë se është shtruar numri. Atëherë pyetja ime është, po kush i aprovon në kuotat? Po qeveria çfarë bën? Pse i aprovon dhe është dakord që kuotat e universitetit publik dhe jo publik t'i monitoroj, sepse ka vendosur agjensinë e cila merret me futjen e studentëve brenda. Sepse përmes tarifave të studentëve po paguhen pedagogët. Pikërisht pra, e gjithë filozofia e kësaj gjëje është shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë. Të marrim studentin dhe ta quajmë si klient, mos ta quajmë më si student. Qeveria heq dorë, jep vetëm një sasi të ardhurave të dedukuara, dhe kjo ishte arsyeja që akademikët pikërisht kur diskutuan ligjin, dhe në ligjin nuk është se ka pasur vetëm nga akademikët, po ka patur dhe nga profesorati, ka qenë ligji më i kontensueshëm realisht, i vërtet, dhe protestat të studentëve akademikëve për shkak të analizave më të detajuara që ata i bën asaj kohe. Dhe po të shikojmë në thelbin, në të gjithë thelbin e mënyrës se si u ndërtua edhe dialogu i qeverisë me studentët, edhe dialogu i qeverisë me akademikët, është që në fakt ky nuk është dialog, po është një monolog i qeverisë duke i mbajtur në presion dhe në trysni akademikët. Dhe çfarë ka ndodhur në gjithë këtë histori tani? Tani është futur lufta midis studentëve dhe pedagogëve, duke dashur që t'i mbash në trysni dhe duke përdorur atë që quhet mendimi mbrapsht, dhe duke vendosur që studenti përballet me pedagogun dhe pedagogu duke qenë i kapur nga gjitha anët për arsye se të ardhurat dytësore përfundojnë, duke u futur dhe një model i ri që ne nuk e kishim në universitet, modeli i drejtimit të universitetit me 2 koka. Nga njëra anë stafi akademik që janë rektorët dhe normalisht rektorati dhe senati janë menaxhimi i stafit akademik dhe i nevojave që ka universiteti, nga ana tjetër bordet të cilat ishin të kapura dhe realisht ishin nga njerëz që nuk janë vetëm profesionistë dhe që nuk e zbatojnë ligjshmërinë, po janë më shumë politikbërës në institucionet e caktuara. Mendoni kështu, por në takimin me kryeministrin para pak ditësh rektorët dhe dekanët nuk i shfaqin ankesa të tilla. Sepse rektorët dhe dekanët sot janë më të trembur se kurrë, dhe rektorët dhe dekanët sot nuk janë zëri i studentëve, dhe pikërisht ajo që mua më ka dhëmbur më shumë dhe në disa nga statuset që kam shkruar, lidhet me faktin që sot kryeministri ka përdorur të gjithë mekanizmat e shëmtuara për të bërë goditjet me radhë
të gjithë niveleve. E para, dhe ajo që unë kam brenda vetes jam e revoltuar me kryeministrin është, më kujtua një histori, nuk e di në mbani mend kur kemi mbani mend, para viteve 90 ne kur shkonim në shkollë, mësuesi çdo ditë në mëngjes na kërkonin pastërtinë dhe thonin hapni duart për të parë a ishin prerthonjt, a ishte i pastër apo ishte në rregull. Dhe zakonisht për fëmijët që nuk ishin të rregullt, bënte një lloj ndëshkimi i cili mund të ishte ose një tërheqje vëmendje ose mbante një nga këto thuprat e vogla dhe të binte diku në dorë për t'i thënë që prindit duhet të ishe i kujdesshëm, t'i shërbente fëmijës. Sigurisht dhuna nuk ishte pranueshme, po atëherë ishte sistemi që nëpërmjet mekanizmit edhe të forcës së gjërave ti duhet të ishe i kujdesshëm. Këto thupra i ndjeva unë sot që i bëri kryeministri të gjithë stafeve e para, thuprën e parë ja dha Ministres e Arsimit dhe të gjithë politikës në sistemin e arsimit, ku e përshton nga përgjegjësia, ku e vuri përballë faktit që i premtoi, është si puna e atij njeriu që do të premtoj 5% të GDP-s, do të jap shansin me këtë program që neve po shkojmë bashkë dhe me këtë program që po e vazhdojmë së bashku vetëm tani, politikën e arsimit, ti duhet të dalësh si kamikaze dhe të bësh pjesën e të gjithë kësaj gjëje. Ndërkohë nëse është kështu mund të ishte dorëhequr. Po nuk e di në cilin vend mund të lejojnë të dorëhiqesh dhe jam shumë e bindur që në thelbin e saj ajo sot është më keq se kur, për arsye se jo vetëm ajo, po edhe unë se na mori të dy javë dhe emri jonë është në strategjinë e arsimit para universitar, po ta lexosh ne themi që të gjitha tekstet janë falas, sepse në 2018 nuk do kemi më tekste të historisë të tillë dhe me këtë mendim kam shkuar për të luftuar fort edhe në komision dhe ja kam kërkuar kolegës sime, zonjës ministre, që të bëhemi bashkë, të heqim diçka nga buxheti dhe ta japim në këtë shans. Pra është përgjegjësi personale vetëm me kryeministrit? Unë mendoj që është e para. E dyta, thuprën e dytë kryeministri ja dha gjithë studentëve të cilët besuan kauza e tij, edhe atyre që janë të freshit, edhe atyre që janë të partive politike. Dhe bëri një ndarje të tmerrshme me historinë e tij duke i hequr studentët nga student politik në student jo politik, ndërkohë që harroi një thënie shumë të rëndësishme që e thot Aristoteli që njeriu është kafshë politike dhe nëse i heq politikën, ai kthehet në instinktin kafshëror dhe pastaj ka vetëm instinkte, nuk ka politik. E treta, thuprën e tretë ja dha të gjithë sistemit të prindërimit në Shqipëri që nga studimet e mia sociologjike del që prindërit shqiptar janë prindërit e parë, ndoshta që listohen në listën në botë për investimin që bëjnë në drejtim të edukimit të fëmijëve të tyre, dhe ata duan një investim serioz dhe në këtë moment ka prerë shpresat sepse bëri një garë për të mbajtur rezistencën e prindërve në raport me të studentëve. Mendojeni veten ju, sikur ta kishit fëmijën student dhe fëmia të rinë tek shiu dhe ti ndërkohë je në një rreth atje dhe shikon nga televizori, po nuk ke mundësi të vish sepse i ka bërë presion edhe me vendin e punës së prindërve. E zgjidh situatën realizimi i tetë kërkesave? E katërta, do të them edhe këtë. E katërta, se kam shumë e rëndë këtë. I dha një shuplak dhe një thupër shumë të madhe të gjithë fushës sferës akademike, profesoratit, të cilët duhet ishin në krah të studentëve, ose ta bënin këtë para dialog dhe të mos bëjnë tani histori dialogu me kapi, duke thirrur kryeministrin dhe duke u bërë ata si zëdhënës apo garuz, ose në të kundërt marrin ata përgjegjësinë dhe përgjegjësinë ta marrin shumë të madhe. E pesta i dha një thupër të gjithë kolegëve të mi të së majtës, të cilët nuk mendojnë si ai, po nuk kanë guximin të dalin mbi të dhe tregoj që tashmë demokracia ke e majta është problemi i tyre. Jo, është problemi jonë, sepse ata janë përfaqësues të popullit dhe në qoftë se ti si përfaqësues i popullit nuk e guxim të dalësh mbi mendimin dhe mbi atë çfarë ndodh dhe ndryshe thua ke kafja, ndryshe ngri kartonin, kjo do të thotë që integritet nuk do të thotë vetëm të kesh bërë vepra negative dhe ti nuk quhesh deputet, po deputeti duhet ketë në radhë të parë në kodin e etikës integritet dhe integriteti lidhet edhe me mendimin tënd të pavarur, që ta mbrosh atë dhe kur është kundra dhe e fundit ai i dha brezit tim, sepse është përfaqësuesi brezit tim, një thupër shumë të madhe se tregoi që ai nuk di vetëm të asgjë nuk di të menaxhoj, tregon o që është i paditur, o që është i paqartë, ose që është shumë i kapur dhe si kapur që është, ai nuk ka mundësi të dali mbi palët dhe tani qëndron për të mbrojtur kauzën dhe për të hikur një problemi shumë të madh. E zgjidhin problemin. Sigurisht, momenti i tetë kërkesave i krijojnë mirëqenie
studentëve dhe i lehtësojnë nga faturat e tmerrshme të kripura dhe ndërkohë krijojnë mundësinë të një dialogimi midis studentëve dhe pedagogëve. Por sistemi i arsimit të lartë sot është në kolaps. Është në kolaps sepse nuk ka ecur në rrugën e tij natyrale, sepse nuk ka pasur shansin për të krijuar në formatin e tij të plot, dhe është në kolaps edhe për një arsye tjetër, se dhe nëse zgjidhen këto 8 kërkesa, problemi më i madh është që diplomat që do dalin studentët me punësimin janë një hendek shumë i madh që nuk i përgjigjen arsimimit dhe punësimit. Ndaj mendoj që është detyrë kombëtare kjo kauzë dhe mendoj që duhet një lëvizje kombëtare për te politikave, po politikë kombëtare që është më shumë se sa politika e një partie, dhe për këtë arsye ne kemi mbështetur kauzën e studentëve dhe mbështesim çdo lloj kauze, pasi në fund të ditës, nëse do të bësh politikë të mirë, duhet ti duash njerëzit, të qëndrosh atyre në ballë, të mos frikesh edhe kur të vënë me shpatulla pas muri, të marrësh përgjegjësitë tua, sepse asnjëri nuk është i pagabueshëm dhe do ishte shumë e mirë kjo që thoni. Po mor zotrin kemi gabuar dhe hajde tani ta rregullojmë, të shfrytëzosh shanset që ti je presidenti i vendit që është mbi palët në interes të realizimit dhe të dialogut që ti mendon, dhe të kuptosh që nëse fëmin tënd ti e quan plan prishës, siç e quan kryeministri, është detyrë e babait, pra ky është babai i kombit, që t'i thrasë ata. Jo të shkojnë ata ke ai, po ai duhet të shkojë ke ata, t'i respektoj, t'jetë shumë i thjeshtë dhe të shikoj dhe në radhë të parë të marrë ekspertizën. I ka sërritur në vazhdimsi këto ditë në fakt, por për të paktën 8 kërkesat, studentët janë shprehur të palëkundur për të mos nisur negociata. Unë do të doja shumë që Edi të reflektonte, po ja bëj kërkesën si pjesë e grupit ose e viteve që kemi qenë bashkë dhe njerëzve që e vlerësojnë, tani po i drejtojmë si Edi jo si kryeministër, se si kryeministër është një dramë e madhe që nuk ka arritur dot të menaxhoj asnjë lloj situate, të mendoj që ashtu siç janë ata fëmijët, ashtu ata janë si fëmijët e tij, t'i thrajë mendjes, ta luftoj atë që quhet egoja e madhe e një njeriu që nuk logjikon, dhe të logjikoj për zgjidhje më të mira sa nuk është vonë, se në të kundërt revolta do të jetë aq e madhe sa që do të jetë drejt për të dhe për të gjithë ata që në fund të ditës e shohin ekonominë e Shqipërisë, për të gjithë ata ministra që nuk dinë të dialogojnë dhe që e shohin ekonominë e Shqipërisë sikur është prona e tyre. Faleminderit që ishit me mua në këtë kafe. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët. Kishim në fokus të bisedës arsimin, protestën e fundit të studentëve. Natën e mirë.